Jam Sali Berisha, o budalloj. Ti me dash. Nuk të rritje Sali Berisha, o budalloj. E ka përcen do të oqeanin Sali. 7-7 janë 22. Lulzim. Fal 7-7-29. Ti me shifrat ke një problem fiziologjik. Ska rëndësi. Dhe psikologjik. Në qofë sa ime 7-1 mandate, pa prekur votën e popullit, unë do t'jap dorëheqje. Tuaj më ka marrë malli për Sali Berisha. Bëni 300 e bërmudur. Mos u përqendroni as sekundë, as tek dorëheqjet, as tek tërheqjet. A u shkriti, u shkriti se për ju janë patate ko. Një ngjarje dy të vërteta në Top Albania Radio. Kto janë të vërtetat? Burimi, Partia Demokratike. U kënaqet, ë? Mbahuni burra, dimri po vjen. Dimri madh këtë vit. Po mbyllim një verë përvëluese, ku italianët pushtuan Shqipërinë nga cepi në cep. Na gjeti me kuna këndolloj italiani vjet, me qype! Turizmi njohu shifra që nuk i kishim parë më herët. Megjithatë, nuk e dim ende se sa kjo është përkthyer në para, pasi kishte edhe nga ata që ikën pa paguar. 3-4 Kishte edhe nga ata turistë që nuk e gjetën dot furgonin për në Florë, e nga ata që nuk pan vajza të bukura as gjikundi. E po, nëse rri vetëm në golem, probabiliteti është disi më i ulët. Megjithatë, mund të themi se jemi të qetë, pasi Mihali nuk u shfaq këtë verë. O, vlen, as qëtë mi makinë, nuk pojgën, ka shtetë të tua, po jo! Më mirë mos të kujtojmë. Nuk munguan as personalitetet të shumta që pushuan në vendin tonë, si Tony Blair, Georgia Meloni, Dua Lipa e të tjerë. Bravo! Byreku, ti gjithmonë si të tërheq pas vetes klasën elitare. E po, ta mos të? Me pak fjalë, sezoni turistik mund të thuhet se u përmbyll me sukses. Por çfarë po ndodh me atë politik vallë, i cili sapo ka filluar? Pas pak. Me shpatë në dorë dhe gjithmonë i pamposhtur në betejë, Don Lulzim Basha rikthehet fuqishëm në luftërat e kësaj vjeshte. Tashmë, edhe si kryetar i grupit parlamentar, por edhe si kryetar i Partisë Demokratike. E kush e di më vonë edhe ndonjë pozicion tjetër. Miratuar me vendimin numër 24 datë 3 shtator 2023 të kryesisë Partisë Demokratike, më vonë në dijeni se kryetari grupit parlamentar të Partisë Demokratike është kryetari Partisë Demokratike Zoti Lulzim Basha. Kur flasim për Partinë Demokratike, duket sikur po flasim për Shtetet e Konfederatës së Amerikës. I hope that during the summer you will Janë bërë aq shumë darje saqë është hedhur ideja e bashkimit në formën e një konfederate. Imagjinoni në garë zgjedhore, Partia Socialiste kundër Konfederatës së Partive Demokratike. Tingëllon goxha e fuqishme. Patjetër. Sali Berisha pretendon kryetarin. Basha pretendon kryetarin. Bardhi tradhton Bashën. Këto intriga romake nuk kanë të sosur, madje edhe vetë ata nuk janë të qartë se çfarë po kurdisin. Jo më pak interesante paraqitet situata në kampin tjetër. Kërkoj që unë ka marrë tup për t'ju mbajtur pen. Ndryshimet qeveritare habitën jo pak demokrate socialist. Ogerta Manastirliu, pasi provoi shëndetësin, tashmë do ta kemi te arsimi. Një emër i pranuar nga të gjithë si Ervin Mete te financat. Ndërkaq u larguan Olta Gjaçka, Frida Krifca, Evis Kushi e Milva Ekonomi. Disa mbase për t'i shpëtuar nga disa akuza e disa të tjerë për mos përmbushjen e detyrave. Pritshmërit janë krejt neutrale, dërsa ne presim. Kryeministri Rama po merr gjithmonë më shumë vëmendje ndërkombëtare me batutat dhe shakat e tij thumbuese. Së fundmi nuk ka kursyer as Rusin e madje grupin Wagner. Si po bën artist serioz unë? Si. Rama tregoi një barsalet në samitin e Bledit lidhur me vrasjen e Evgeni Prigozhin, kreu i grupit Wagner. Ju lutem ta dëgjojmë. Nuk e di nëse keni dëgjuar që në Rusi janë duke u zhvilluar negociata për unifikimin e zonave kohore, sepse tani ka një diferencë prej nëntorësh, midis një pjese të vendit dhe tjetrës. Kryeministri rus shkon te presidenti dhe i thotë: "Zoti president, ne kemi një problem. E dërgova familjen me pushime dhe i thirra për t'i thënë natën e mirë, por tashmë është mëngjes në shtëpinë e tyre dhe ata ishin në plazh." I telefonova Olaf Scholzit për ta uruar për ditëlindjen e tij, por ata thanë se është nesër. Telefonova Xi Jinping për t'i uruar vitin e ri, por ata më thanë se është ende viti i vjetër. Dhe Putin thotë: "Po edhe mua më ka ndodhur. Thirra familjen e Prigozhinit për t'i shprehur ngushëllimet, por avioni nuk ishte nisur ende."
Barsaleta e Ramës shkaktoi të qeshura, por midis të ftuarve kishte edhe sekonda sikleti. Kështu që në botë vijon ofensiva e Rusisë ndaj Ukrainës me një Prigozhin fati i të cilit mbeti mister. Ende nuk dihet nëse lideri Wagner ndroi jetë në një aksident ajror apo vdekja e tij u sajua për të shërbyer tashmë në fshehtësi. Fati i luftës duket se do të dojë ende kohë për të mësuar, ndërsa shpresojmë që energjia dhe gruri të mos jenë problem gjatë dimrit. Gjithsesi, ju merrni masat e nevojshme për të qenë çdo herë gati.